Banorët e pallatit 181 që ndodhet pas terminalit të autobuzave në Pogradec ankojnë sërish për dritaret e tij. Ata thonë se pas shqetësimit që ngritën në televizionin Sot 7 një muaj më parë, në pallatin e tyre u vendosën dritaret e jashtme, por sërish ato kanë probleme. Një prej banorëve të pallatit tregon se dritaret nuk hape dhe kjo e bën të pamundur ajrosin e shkallëve apo larjen e xhamave. Përpos kësaj dritaret e reja janë vendosur pa u hequr më parë kasat e dritareve të mëparshme. Ardhën i vun dritaret. Po i vun dritaret, po nuk hapen dritaret, si i bëhet. Ta që këto do fshie, këto do shkunder, do marrim një ajer këtu dhe të hapim dritare. Nga të hapim neve, si të bëhem. Këta ankes kemi neve, si shkallë, si palat. Sa dit kanë që i kanë vendosë? Kanë një javë, që të premë të ne parë. Unë ditën e dytë vajta në bashki, po tjetë e mundur, na i bëj bashkia, vit na i ndërroj. Kujtojmë se rekonstruksioni i këtij pallati nisi një vit më parë në muajin mars si pjesë e projektit të rehabilitimit për pallatet e vjetëruar në qytetin e Pogradecit.